fratele sorelle, la Madonna. Zona excitnor, ca shumë dasho për popullin shqiptar, i busjesh kësa toke, kësa toke të munduar. Bekohet guri i par i shantërores. Papa i paraqit popullit i peshkëbit e rinjë të sapo shëgëruar. Lui ke principio visibile dell'unità della vostra comunità diocesana. Con gioia ve lo presento, insieme, con il suo ausiliario, Monsignor Zef Simon. Popullit shqiptar, mërëmëja, shtatë dhaut, ashtë të lësishtë në rëmë, nga prania juaj mes nesh, masalimi të egët që kalojnë. Nuk mund të mos përshëndes në një të përhuajtur që ndodhet në mes tuaj. Është Dan Tereza. Të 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 dini, nga vjen, cili është atëve i saj. Atëve i saj është këtu. Qofi Lizu Krishti, këtu Radio Vatikani, po fillojnë programin tonë të sotëm në 25.1994, duke përgatuar një vitin e parë të vizitës atit shejt në tokën tonë shqiptare. Një vit mas vizitës së papës Gjon Pali II në Shqipëri. Kështu si sot, për nëse 23 vjet Radio Vatikani në gjuhën Shqipe, në çdo ditë i foli shqiptar me kudo në botë. Në kohëra të errëta të diktaturës, zëri i selis së shenjt ishte mbushëmim, inkurajim, dritë, shpresë, simboli i mirisë për popullin e vegruar. Dikur, e shpallur armike numër 1 nga qeveria e kuqit, tani e çmuar si përkrahës e vlerave demokratike të Shqipërisë së re. Në 7 nëntorin 1993, në shkruhet marrëveshja e parë historike midis Radio Televizionit Shqiptar dhe Radio Vatikanit. Thank you.
programa angoloshen të rrisit i Gjohë Pali të dytë, që i përcjel në kryetish kredu si betiranës i Zotë Rukë Medita, i afrujet muzeut komtar, në ku do të flanë si në banë të popullit shqiptarë. I dashur Papë Gjohë Pali II, të dashur zonja dhe zotri, vëllezër dhe motra, qytetarë të Tiranës, sot, pa falënderin dhe kënaqësinë e madhe të kemi midis nesh, atin e shenjtë, Papën Gjohë Pali II, personalitetin që me jetën e tij sa toksore, ashtë dhe hinore, ka pushtuar globin. Papa Vojtila është papa i lindjes, do me thëni martirizimit, i qëndreses dhe i vujtjeve njëzore. Por ne shqiptar, ju ati shejt, jeni një mikima. Sot, shqiptar besojnë Zotin dhe njërin. Vizita juj, ati shejt, është një mbështetje me e moraleve politike për Shqiprin në rrugën e saj të integrimit në Europë, në përballim në sakrificave që përkohë, ndërtimin i tasë me tjetër. Vështërësit janë të mdha, por shumë se të kjofon liria janë me të mdha. Shejtria juaj, ju keni ardhur sot në një vend mik, dhe kjo vizitë është një ndihmë e çmuar në ngjarjen e ftesë në Shqipëri. Besa ju sot, në Shkodër, qytetin martirë, djetin e qytetrimit tonë, shukurur, 4-5 vitan, im Zot Fran Elia, im Zot Robert Ashta, im Zot Zesh Simoni dhe im Zot Rok Mirdita. Kjo ishte një ditë e madhe për kishën katolike shqiptare. Shkodra dhe Shqipria do mburën me te për gjithmonë. Por ju sot, gjithashtu, bufët token shqiptare dhe Shqipëri si bekur demokracin, kreshti pati parë për mbarë komin tonë dhe këte ne do të mbarë me për gjithmonë. Edhe njërë, ju siguraj se kjo vizit do të mbetet një gjarje shënuar historinë e kombit shqiptarë, shëndet dhe jetë të gjatë, atit të shenjë, Papës Gjohë Pali II. Signor Presidente, gentili autorità civili, militari e religiose, la sede è nostra città